Ardian Gjelosh në arkaj 52 vjeqë, prej 10 vite shishte në kërkim i dënuar me vendim të formës së prerë, nga gjukata apelit të shkodrës me 21 vite burg për dyve pra penale, vrasje në rëthana cilësuese dhe prodhime mbajtje e paleje të armëve luftarake të municionit. Apelit shkodrës ka folur dyher me të njëtin vendim pasi që e ti, me vendim të gjukatës lartë të këthuje për rëgjykim për herë të dytë në vitin 2015. 52 vjeqari është dënuar për vrasjen e dyfisht të Tom Ulaj dhe Gjergj Shotaj. Njare kjo e registruar në vitin 2008 në fshatin Bratosht të Malsisë Madhe. Krimi dyfisht ndodhi gjatë kohës, kur dy viktimat ishin personat të shpalur në kërkim nga policia për vepra të tjera penale. Por në qfar dhe është ndodhi vrasja 13 viteve më parë. Ardian Narkaj, se bashku me baban dhe bashkëshorten shkua në qëndër të fshatit Bratosht për të bleru shqime. Në këtë kohë, undaluan nga tonin Ulaj, e cili tha se përse nuk i binte Boris kur afrojnë në qëndër të fshatit, pasi si pas ti, Ardjani dinte se Ulaj kërkojnë nga policia. Më pas debati me styre u acarua dhe toni e akuzoj se i spiononte në polici. Ardjani e mohoj një akuz të tilë dhe të dy së bashku, shkua në shtëpin e gjok narkajt për të saruar situatën. Aty kanë njoftuar edhe gjertë shotajnë, bashkë të gjithu futën në lokal dhe pin alkohol e aty Unisën tek shtëpia e Gjergj në 600 metra lajk shtëpisu dë gjuan të shtëna arme. Toni doli i parin nga makina dhe Gjergji më pas, duke kapur Ardianin për qafe. Si pas deklarimit Ardian në dy viktimat kishin armë zjarri, shotaj një automatik ndërsa ula një pistolet dhe një pushk të gjatë. Pas i kanë zbritur në tokë të dy viktimat filluan të gjuani në drejtimin nga vinin krismat. Në të mere si Ardian Narka i ka marrë një thikë dhe ka qëluar Toni Ulajnë, i ka marrë po ashtu edhe pistoletën dhe ka qëluar në dretim të të dyve.